Zoti Mustafa, të lutem ngri në këmbë. Zoti Mustafa, besoj që ti e kupton natyrën e akuzave që janë ngritur kundër teje, kështu është? Po, e kuptoj, po s'ka asgjë me të vërtetën. Mr. Mustafa. Zoti Mustafa, gjatë paraqitjes suaj në datën 28 tetor të vitit që shkoi, ti nuk u deklarove fajtor për asnjë nga akuzat e akt akuzës së konfirmuar. Prit, do ta bëj unë pyetjen. Tani ke mundësinë në rastin të konfirmosh deklaratën tënde. E konfirmon deklaratën tënde të parë se nuk je fajtor për asnjë akuzë? Fajtor për asnjë nga pikat që mi ngarkon kjo zyre Gestapos. Faleminderit, Zoti Mustafa, mund t'uleni.